shkruan Sokol Pepushaj. 2 vite më parë, DEA zbarkoi në Tiranë me zhurmë, premtime dhe me planin ambicioz për të shpërtalluar rrjetet e drogës, pastrimit të parave dhe trafikut ndërkombëtar. Thirrjet ishin të qarta, bashkëpunim me institucionet shqiptare, denoncime nga qytetarët dhe veprimet koordinuara për të rrëzuar bossët. Për një çast gjithçka duket se po shkonte drejt një eksporti të drejtësisë amerikane. Në një vend ku prej dekadash ligji ka funksionuar si filtr për miqt dhe kurth për armiqt, por realiteti shqiptar është më kompleks. Pionët vendas që në vend të idealit kanë aventurën, hakmarrjen dhe ndonjë bilet për të shpëtuar lëkurën, u mlodhen rrotull DEA si patriot digjital. Informacionet nisën të derdhen me zell, për çdo fshat një dosje, për çdo trafikant një skem, për çdo ministër një çantë, por dosjet filluan të ngjajnë më shumë me romane të lëna për gjysmë se sa me kallëzime penale. Sepse në qendër të shumicës së informacioneve qelluan në një pikë të vetme Olsi Rama, vëllai i kryeministrit. Njeriu që sipas vetë deklaratës së tij publike ka udhëtuar me makinën e trafikantëve të Xibrakës, por ndërkohë sistemi TIMS nuk ka regjistruar kurrë kalimin e tij. SPAK nuk e ka marrë në pyetje kurrë, drejtësia shqiptare e ka kthyer në metaforë. Në një vend ku gjithçka lexohet figurativisht dhe politikisht, Olsi është simboli i imunitetit absolut. Ai nuk është as qytetar i zakonshëm, as politikan, është një pasaportë e bardhë që kalon çdo dogan pa gjurmë, çdo hetim pa pyetje, çdo media pa përgjigje. Ndërkohë DEA, edhe pse e pranishme, nuk ka thënë asnjë fjalë për sabotimin institucional të një dosje që ndodhet midis Tiranës dhe Selanikut, ka thirrur kaftuar, ka vendosur email dhe numër WhatsApp publik. Kush ka informacion për trafikun e drogës, kontaktoni këtu. Por kur gjithmonë informatorët kanë shkuar në një derë që nuk hapet, SPAK dhe e kanë gjetur heshti, zhgënjimi është i ndërsjellë. DEA është zhgënjur nga sistemi që toleron vllain e kryeministrit, ndërsa informatorët janë zhgënjur që këmbët e mbretit nuk lëvizin kurrë. Edhe në këtë shatë të drejtësisë bien vetëm ushtar, kuaj dhe ndonjë oficer. Sot Olsi është i qetë, dosjet flen, drejtësia zbzan, DEA hesht, dhe qytetarët mësohen çdo ditë me idenë se ligji në këtë vend ka emër dhe mbiemër dhe ai varet nga mbiemri i kryeministrit.